Që me ardhjen e tyre në Shëngjin, komuniteti afgan është integruar më së miri. Ata janë integruar dhe janë bërë pjesë e aktiviteteve sociale e kulturore. I tillë ishte edhe aktiviteti i radhës i quajtur Shkëmbim Shijesh, ku kuzhinjer afgan dhe shqiptar ndërthurën shijet dhe përgatiten gatime speciale për miqtë të ftuar, të cilët do të degustonin dhe do të vlerësonin ndërthurjen e produkteve gatimeve tradicionale afgane e shqiptare. Në mbështetje të këtij komuniteti që marrin e tyre në Lezhë, kryebashkiaku Pierre Andreu vlerësoi këtë iniciativë të ndërmarrë, që sipas tij nuk është asgjë tjetër veç se demonstrimi i asaj që ne jemi, një vend mikpritës dhe i dashur. Po, është një darkë, keni profili komplet veçantë, që vjen natyrshëm pas një kohë jetese të komunitetit afgan këtu, dhe është në vazhdim në disa bashkëpunime që janë bërë deri tani dhe duhet përshëndes Alfredin, i cili ka marrë iniciativën dhe ka organizuar këtë darkë kaq të rëndësishme dhe me shumë kuptim, sepse vjen dhe teston shijet e dy vendeve, edhe më konkretisht të Lezhës, të një komuniteti afgan dhe një komuniteti të Lezhës, që kuptohet Lezhë është në nivele shumë të larta kulinarie sot, dhe komportohen të dy shijet dhe ne marrim pjesë gjithë bashkë si një i vetëm për të bërë edhe një event në cilin ne takojmë njëri tjetrin, kalojmë një kohë, i bëjmë ata të kalojnë një kohë produktive, që duke mos harru se vinë nga lufta, janë të traumatizuar, vinë nga një vend ku kanë pas shpinë, kanë pas punën, vinë një vend tuaj ku edhe problemi i qasjes së shoqërisë tonë ka qenë fillimi i paraqitur, por sot ne e themi me shumë kënaqësi, duke pas parasysh edhe këtë darkë sot, që nuk është e para në fakt, që ata kanë një qasje të jashtëzakonshme dhe popullësia e Shëngjinit dhe Lezhës tashmë është mësuar me ta dhe është socializuar. E shikoj se në mentalitet, në sjellje kemi shumë gjëra të përbashkëta, kanë një dozë pozitiviteti të jashtëzakonshëm. Tani nuk kemi pas probleme, edhe vetë institucionet e tjera kanë reaguar shumë mirë dhe kanë gjendë afër, përveç organizatave jo qeveritare që i asistojnë drejt presidentit. Kemi qenë edhe ne bashkë me ta sa herë u është desh atyre dhe nuk ka qenë e vështirë për të komunikuar me ta. Alfred Marku tregon eksperiencën e tij në kuzhinë me afganët, gjë që e konsideron si një arritje speciale në punën e tij. Me të drejtën, unë doja fillosha me të vërtet e kam kuptuar sot çfarë do të thotë rapsodi. Me gjithë aromat nga kultura afgane, me ato kulturën shqiptare, me të vërtet jam ndjerë një rapsod i vërtet. E nisma ishte sepse Shqipëria dhe Shqiptarët kanë qenë gjithmonë mirëprisë dhe bojarë dhe kjo ishte nismja se për të rrugu dhe ne atyre pre që jemi mirëpritës dhe bojarë. Në fakt dhe po të shikojmë dhe menun, si ka fillu me pjatën e miqve për para, pasaj pjatën tonë. Që kultura jonë me kulturën afgane kishin element që në lidhin bashkë. Ne kemi një shprejë në shqiptaret, lafe, janë vetëm lafe. Sot po të regojmë se nuk janë vetëm lafe. Shkëmbimi kulturor në përmjet ushqimit është një sens me të vërtet shumë i mirë dhe shumë i thellë. Ndërkohë, përfaqësuesi i afganëve Ahmad Shakeb vlerësoi mikpritjen që është bërë popullit të tij, sipas tij shkëmbimi i eksperiencave të tilla dëshmon qartë edhe të përbashkëtat mes dy popujve. Po ashtu edhe përfaqësuesi amerikan për afganët në Shëngjin tha se të shikosh dy vende kaq të ndryshme nga shumë pikpamje, por kaq të ngjashëm në shumë pika të tjera, është thjesht e mrekullueshme. Shkëmbim Shijesh ishte padyshim një nga ato aktivitete që do të mbes gjatë në memorien e atyre që e shijuan.